Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues të radio televizionit shqiptar, mi mbroma, mirë se erdhët në përditësimin e kushteve atmosferike. Rrymat ajrore të paqëndrueshme nga Atlantiku po ushtrojnë aktivitetin në Pellgun e Mesdheut, duke mbajtur një fazë të gjatë me kushte atmosferike të paqëndrueshme. Pra në vendin tonë, për orët e mbrëmjes do të kemi vranësira mesatare dhe rreshtje të pakta shiu në zonat veriore. Ekstremet e tyre regjistruan vlera në zonat malore 7-24, zona qendrore 10-27 gradë, në Breg 14 deri në 26 gradë Celsius. Në Kosovë, për ditën e martë, moti do tjetë me rreshtje shiu, por edhe stuhi. Temperatura do të zbresi 9-11 gradë në mëngjes, 15 deri në 18 gradë në orët e drekës. Për 24 orët e ardhshme, në vendin tonë, moti do tjetë me vranësira mesatare të pasuara nga rreshtje shiu dhe rrebeshe të përqëndruara në verilindje në pjesën e parë të ditës. Era do tjetë jugperëndim 15 metër për sekondë dhe dallgëzim të fortës 4-5 ballë në det të hapur. Temperatura do tjetë me rënje në mesditë. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë natën e mirë. Rajoni Nesër. Europa nesër.